Ministria e Jashtme është shqetësuar se deklaratat mes fond etnik dhe gjua nacionaliste mund të çojë në një krizë ndëretnike në Maqedoni. Sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Jashtme Ferit Hoxha, gjatë raportimit në komisionin parlamentar, ka sqaruar zhvillimet në shtetin fqinj duke ngritur dhe alarmin për tensionet e krijuara ditët e fundit. Situata vazhdon të jetë e tensionuar, institucionalisht e bllokuar dhe me potencial të madh përfitimi dhe për shkak të retorikës nacionaliste të kohëve të fundit nga aktorë të veçantë politikë atje, të cilat janë bërë gjithësisht të ditura përmes mediave, situata rrezikon të degenerojë edhe në krizë ndëretnike. Është frika, meraku, shqetësimi i madh që kemi në Ministrinë e Punëve të Jashtme. Hoxha ju është përgjigjur dhe akuzave për një platformë të Tiranës, duke vënë dukje se ato u artikuluan vetëm pasi VMRO dështoi të arrinte një marrëveshje me shqiptarët. Tonet hapur nacionaliste dhe thekse populiste, akuzat ndaj komunitetit shqiptar, por dhe ndaj përfaqësuesve të partnerëve perëndimor, ndaj ambasadorëve të vendeve të caktuara, organizimi i manifestimeve publike, shpërndarja e trakteve, letrat denigruese për çarse, sulmet kundër shoqërisë civile, përfshirje mediave, incidenti në Muzeun e Alfabetit Shqip, janë të gjitha këto, pra është një kompleks veprimesh, qëndrimesh që janë shumë shqetësuese dhe ne kemi bërë thirrje që duhet të ndalen me njëherë. Shqipëria ka qenë dhe mbetet të tërsisht e angazhuar për të forcuar bashkëpunimin me Maqedoninë, takon aktorëve në vend të gjejnë format, mënyrat dhe rrugët për zgjidhjen e problemeve. Asnjë model që përjashton në përkëmb apo minjanon shqiptarët dhe drejtën e tyre legjitime dhe kushtetuese nuk do të mund të rezultojë suksesshëm në Maqedoni. Tirana zyrtare shpreson që mbledhja e parlamentit të jetë e suksesshme, të çojë në zgjedhjen e kryetarit të parlamentit dhe të shërbejë si bazë për të marrë vendimet e duhura.